Gala Fest, e dini se çfarë do bëhet në Dhërmi? Një super fest e madhe që fillon të mërkurën në darkë. Kanë vënë projektorët, kanë vënë fonin, do bucastu, natë edhe ditë. Dhe ndodhem në vendin më të bukur të Dhërmiut, është një vend që ka ngelur origjinal i paprekur. Si ka mundësi që ti e ke ruajtur këtë vend me gjelbrim me pisha, se nuk po shoh më pisha askund në det. Alma, ky vendi jonë është siç e ka lënë gjyshit dhe gjyshrit tanë dhe kemi marrë ne brezi ri. Tani po e vazhdojnë fëmijët tanë. I kemi thënë se mallkimi i madh është të pritet çdo lloj peme. Këtu përveç pemëve kemi dhe shumë zogj që fillon në zgjimin e mëngjesit në orën 3 të mëngjezit. Çfarë bëhet këtu në Kalafest? Na trego një çik se këtu në Kalafest bëhet ka tani një 10 vjeçarin e fundit që fillohet në muajin qershor, edhe në muajin shtator bëhen dy javore festivalet. Mhm. Edhe si përfundim organizojnë një të paparë evente dhe... Gjithmonë preferojnë pjesën e vjetër të Dhërmiut. Pjesën e vjetër të Dhërmiut edhe vijnë grupe nga gjithë bota. Marë, ça do gatuhet këtu? Ne kemi nga Kukësi. Wow, kemi gjëra dhe të jugut edhe të veriut. Do keni dhe mish, do me thënë. Patjetër, çdo gjë kemi këtu. E kuptoni, në Dhërmiun e vjetër, te kisha, një kuksian do gatuaj për juve. Ne kemi 30 vjet. Fli, do bëni fli. Do i themi të na bëj, të provojmë.